Darzesa Miq është një fshat i krijuar në fund të viteve 80, kur në zonën e Gramshit u përmbytën mjaft fshatra për shkak të ndërtimit të një liçeni për hidrocentralën e ardhshëm që sot realisht punon, është në gjendje pune. Banorët e Gramshit, atyre fshatrave pra, erdhën këtu dhe ndërtuan jetën me mënyrën e tyre, me sakrificat e tyre. Por për të mësuar më shumë për këtë fshat, për Darzesën pra, unë duhet të takoj këtu kureplakun e saj. Është zoti Nikitafa. Atëherë më lejoni të takoj dhe flasim për Darzesën këtu. Neki, përshëndetje miku im. Përshëndetje, si jeni? Mi së erdhët në Darzesën tonë të re. Welcome, Darzesa, në basës o thëmë mirë. Faleminderit sepse juve bënë kështu edhe një ftesë për turistët vendet dhe të huaj. Faleminderit për mes shpresë, welcome. Mi së erdhët. Darzesa është një ndër 100 fshatrat që bën pjesë në zhvillimin e fshatrave turistikë të Shqipërisë. Për momentin Darzesa nuk është përfshirë në projektin e 100 fshatrave, po Darzesa është fshat turistik i projektuar që në kohën e sistemit komunist, një projekt model në bazë sot e shihni me pak ndryshime, me pak ndryrje në kohën e demokracisë, po me një investim të vogël Darzesa bëhet një nga pelat më të frekuentuara të Shqipërisë. Sa familje jetojnë në Darzesë? Me kë? Ktu jetojnë rreth 400 familje. Bazë ekonomisë besoj është bishtia? Baza ekonomisë është puna, emigrimi dhe vetë punësimi në sektor të ndryshëm si peshkimi edhe sektor të tjetë dhe plektoria. Pra pak bujësi, po edhe peshkim të atyu, po keni edhe plajën e bukur të Darzesës në ki? Pa tjetër, plajëri është shpresa jonë ku ne ndjemë ndryshimin e momentin, ndryshimin e vlerave të punës tonë, ku margëtojmë prodhimet tona, plektorin, peshkimin, gjithashtu edhe punësimin e të rinjve në lokalet e plazhit. Dhe kjo i vjen në një ndim shumë i madhe komunitetit dhe njerëzve që duan të punojnë në fshatin tonë. Se tani kuptohet, ka dhe njerëz që nuk e dashurojnë punën, ose mendojnë të nxjerrin nëpërmjet sportit apo mënyrave të tjera të palishme. Po njerëzit e punës ka mundësi jetese dhe gjithë ja dalin njerëzit, dua të them për njerëzit që punojnë. Dërkash, unë i dashur Neki, ju njoh si një fermer shumë të zotin, një punëtor që zgjoheni herët në mëngjes dhe punoni në arët tuaja. Atje mbillni zarzavate, mbillni perime, por gjithashtu dhe salqinin. Të frut të përqyrë jo vetëm në Shqipëri, por edhe jashtë territorit të Shqipërisë. Më flisni pak për punën tuaj, për familjen tuaj. Ky është pasioni jon edhe i fshatit tonë përgjithësi dhe imi. Unë sot që flas para jush kam marketuar edhe jashtë shtetit si pas mundësive, 20 tonë shalqi që ka ikur në Itali. Edhe 20 tonë shalqi në Itali, në eksport? Pa tjetër, dhe cilësia është aqë e përqyshme sa kërkesat janë të pa fund për prodhimet e zonës tonë.